Me fitoren 1-0 të Vllaznisë është mbyllur ndeshja javës së fundit të kampionatit ajo ndaj Erzenit. Vllaznia i është gëzuar golit shënuar nga mbrojtësi Gurishta në fundin e pjesës së parë, ndërkohë që në dytën Brazilian Junior ka humbur një 11 metrash. Megjithatë, ka qenë një ndeshje e parëndësishme sepse fati i kampionatit ishte vendosur. Në fundin e takimit të lutur në stadiumin Loro Boriqe është zhvilluar edhe ceremonia e dorëzimit të kupës për ekipin e Vllaznisë si kampionja grupit A. Ka qenë Eduard Gjini, përfaqësuesi i Federatës Shqiptare të Futbollit, ai që i ka dorëzuar kapitenit Gilman Lika. Por duhet thënë se futbollistët shkotran e kanë parë të arsyeshëm të mos festojnë sepse për ta është një trofej i pavlerë. Me prononcimet e tyre për media, trajneri Cane dhe kapiteni Lika kanë vlerësuar mbylljen me sukses të këtij kampionati, por njëkohësisht kanë deklaruar se objektivi i rradhës është fitimi i finales ndaj Bylisit dhe më pas të mendojnë për sezonin e ri. Nuk jam shumë i kënaqur me 90 minutat, kemi shumë më tepër për të bërë, por është një situatë që motivimi sado që është shumë i fort, prapë ka momente dhe ajo që unë vodha më shumë se 80% formacionit që do të luajmë për të hyrë në ritmin e garës, sepse kishim 2 javë mungesa dhe kjo na bëri që të shohim një skuadër si Erzeni që luajti me mjaft dëshirë, na shërbeu për të parë dobësitë tona dhe për të parë elementin që duke pas parasysh që kemi dhe një ndeshje kupe ose do thosha finale, për të orientuar se çfarë duhet të rregullojmë për këtë ndeshje që është shumë herë më e fortë se skuadra e Erzenit Bylisi. Kështu që mendoj që është një ndeshje e cila na dha një pasqyrë të qartë gjithë grupit, duke bërë një rotacion dhe në dy ndeshjet e kaluara për ta parë gjithë grupin dhe për të parë dhe për të ardhmen në kontingentin që kemi. Nuk është se kishim një festë madhe, ishte një detyrë që u duhet me u kry. Edhe tham drejtën, jam i lumtur që u kry me sukses sepse domethënë jo pak vështirësi kena hasë gjatë këtij viti. Është një ndeshje që domethënë ne duhet luftojmë fort për ta fituar. Masi siç dihet ka edhe një shumë që do jepet për klubin, pse jo domethënë ti fitojmë ata lekë për klubin, ndoshta edhe një premje që mund të ketë edhe për skuadër. Besoj ashtu siç besoni, domethënë se shumë shpejt bëhet diçka e mirë, domethënë që të fillojmë sa më shpejt për sezonin e ri. Jam i qetë, domethënë, është vërtet ajo që jam i qetë që e realizova unë bashkë me shokët e mi atë detyrë që e kishim, më mirë më thonë, por thjesht është mendoj që është diçka vogël që kena bë, por thjesht duke di që sezoni që vjen domethënë superiore, sepse kjo fanel, kjo emër domethënë ka pretendime shumë lloja. Ndërkohë tashmë shkodranit janë në pritje të caktimit të datës së zhvillimit të finales së kategorisë së parë, asaj ndaj Bylisit, ku padyshim që do synojnë fitoren.